Kurban ime gjithdo. Sa i ke qefto? Sa i duko sa me? Kurban ime gjithdo? Umunu. Ai, që... Ai, ai. Jo, on e këta turnin ta. Alo, është tua. Te i pranta. E, pëllëseja. Po, sa i qim? Kreta, a dytet. Jo, mërëj. Jo, nëse e votojnë, ata shqipnia për ta, ata shqipnia i qyrin. Nëse e votojnë ata për me najkë këto, atare ku me pa që shqijen e pas tanë nga bushëm. Shqiptarët. Po nuk menaj. Ata unë e s'menaj, absolutisht. Që aty e kam... Shqipnia ka menaj ta, arin. Arin po, arin. Shqipnia ka menaj arin. Arin gjithë qysh, ata arin është në minima? Po. Po, a, harova. Ka menaj arin dhe nashta me vlanën e nalin. Po, e mu? Kërës e dihet? Marove në që i nominuma? Jo, e di, së nuk diskutej, përse që ti e ato, kombinim. Po në mërë që kam e dollë dë. Dë? Po. Një rezi kam e dollë me zërmëzi. Po, për është gjithë shka që ka bëjnë, edhe njëni kam e dollë të rejtë të njëve. Po. A unë në mërë që është vishë... Ue, prenka? Shtu e veç, e me nga tuta. Ja, zbë saj. A, kuat. Ti më thua se nëse kam të fare. Ja, se kam të fare. Se po po shkatrohet nervi, burr. Shall lloj rrobi kjo më vonë. Ja, krevatin sa rregullan prej natit të çeto. Krevetin sa sa rregulloj. E, unë ka përdorur të sir. Ka përdorur të sir. Vetë zemra peshinit, sa çfarë bëj? Ka gjë peshinit poshtë. Çova Big Brother. Hapat, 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 hapat. Hapat, profesor, hapat. Knoja, Bob. Bravo, motër, bravo. Kam besim të ty. Uj dihe, se dihe dhe si herë, loqë. Tha është mirë, lumë buri që do të marri, tha ku i dihe, tha që s'më ka, tha dikushta. Ja me zonë me, tha. Gresa. Ku i diti që s'kam buri, tha. Po sa frika në burë, sa vion hafër të e hapin në direkt bin kamerën kë koka, burë. Nuk themi gjo, burë, jo. Nuk themi gjo. A ta hëdhuj në mretë? Jo, po s'hëdhuj, se është në redhë. Ja, oke, dhe ke po kaj shkumë ati. Ska gjo, është të bjo. Bravo, me që i aty rregullom edhe ato rruba aty që kam aty afer. Do me pasur. Paka? Ungulle pak. Tash, mërzita që të bëjë? Qa bëtash? Më mërzita që i këdo qaj do të. Do qaj pak. E se ka la hiq, e tha të hion shku që sa me hinja të mrejnë. Hajde lutë, s'ka vash a vash. Po i kryva unë të mjanë. Po hiq i do pluna këto, do qime këte, shi se e keni bërë. Po tash e koqë tërkosh mrejnë. Vesh po regulloni, po qoni lesh për tokë aty dhe po dil një jashtë. Krejt për vetë atit pas tyrit atit jashtë. Lëm po boni. E drejton vetë aj. Se nuk mu i mja drejtu me shtotin. Ja, ja. Kujdes ajo rjetë. Hajde motër, lu i komët. Hajde se shkoj vonë.
E vla, edhe m'keni natë edhe pa mu nuk rini, se kuptoj jo vla që kini. Ma. Edhe m'keni natë, po edhe m'doni. Ti më bastë një tonight, pa... Ha? A është e vërtet ajo? Edhe m'keni natë, po prap pa mu së rini dhëtë. Êshtë maj? Ti e pare. Unë i natë? E, i natë, ja, se lodhi vetën o mi apos t'i kujna i natë. Jo, ha? Ja, pa shë zotën. Apo, ha? Shumë najsë për t'rinë, maj. Falë njësë. Ta është do t'me menu dhëratën që më dhënë ti të shi. Se qështu jam unë. Heshtjen, ja... heshtja është drata ma e mirë për më. Ja, zem, nuk, a, dhe më së fëllë mosë, ti më së matesh më kukët, e? Okej, e mërë e veshtë. Më thë më së vetë, a, të e në bukër fërë. Eksant? Ka, për që për rishin edhe drenushë, së ta, ku, ku, u, u. Drenushë asot ishe bo, mis. Ajo që është, sonore. A, e kuptove, Gris? Që kretë për më keni ka... Së Kretë më keni nga pak i natë, ama prap ndoni në fund ditë. S'kam nevoja me pas i natë në ty. Po ta shi, ka njerë që t'ka një natë, vla, pak i natë, më thonë. Po nuk kam nevoja, në pëse me pas i natë me ty, pëse? Por, që janë të Kosovës, nuk më ka një natë, janë... Gjitë dhe Shamirës, më thonë, jo... Ej, me doni shumë. Jo më ka du me të... Nga sot e tuti do flasë ndryshe se syzat i kam gjyslykat i kam pak ndryshe. Shumë bukuri për si të me, shumë bukuri. Po do më mbo si gjesti dhe mukta të që i po më japin se në femna. Shumë bukuri, shumë. A në për femna këta për bura? Në alët këshyri? Jo, jo, për ty janë. Po, a? Po. O djana ki syzat ja? Unë prunë në më e kejtë një kesi syza. Unë jam ti për mara syza. A pëtan? Jo që i kam qëto, më shumë mirë shti pas kam prunë. Ti për knaqa. Ata është kush mi ka pru nuk e di, veç kush do që je të dua ta zemrën. Atja, hajna bashk. Pra me ndo edhe kështë i thamë vullnet, po se ko hevrim vullnet. Kush, una? Qfar syze është mëre? Shumë najs. Nice. Syze katrore. Lasi po dokna që është, shirë. Shirë. Se që temi të sakë dhe punë. A me me jenë në vishme lashtë të kaj? Shpër, do në pytja ime, është kjo vla ime. Sa veta e kuptojnë e të fjerë. Spaska? Spaska uj? Sigurisht ka profesionist. Me do me së të sa? Pa bryt gjitha në shpirë. Bravo, edhe një kryva. Bravo. E kryve dhe ti? Mhm. Ajde i të shirim atje, ullim nga tjede, për qa hoja, merim i qikë. E fota gotave, që du gotat? Ana me lirë? Gotëri, lado. Që tu, ajde më shirë? Po Ana me lirë, në mërë është. Njërë, po. A mërë me shana me lirë. Të gjithë Ana me konë. Ana me lirë janë. Që a kja të lapsin që e përdora o syni? A po, a? O, femnat me që si sanë të ashtë. Kishim le ashtu e hapin. Një të ose mëra kishim... Mbrapa. Ta ka regullu krevati. Jo se du. Bërtit, ankoho, ankoho. Shtu të më regullu, i thash më sua prejke krevani në mërë. Shku mosëm. Mosëm. Hajde e fundit. Ja. Është të veçant, iq me ndi krejt djem të në ban, të gjithë duan të kem pran, por kote kanë, se zemën të janë dy këtu të unë? Kush i ka të shukë të? Ne, se di. Po ta një ke unë, edhe jem regull. Një është e ty? Aja, Loçka. Loçka është të pastru kërvatin sot. Kush Loçka? Okej. Zilifja. Zilifja është të bëhë punë të shpisët. Edhe këto mund t'im blej edhe është lali ti nëse mundesh, pa, pa, se këto janë si të lagura që ta kemi qikë. Koka, ti edhe s'ka gjë, nuk ka gjë, vetëm se e di që ne imi këtu gjithë në mujë. Nuk ka në një që është mujë më i saktë këtu, se këtu. Po s'kemi vend, se problemi për saktë. S'ke kuj, në atë kuptimin, s'ke kuj varë, s'ke kuj qona. S'ke pra është ideja. Por që do të shikojmë të një. Ja, dhe këtu për shumë është lënë një e lagur, që nuk e di se... Këtë mi e gjithë lagur një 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 një
keq edhe s'ke ku lënë dhe këto peshqirat se atje mos i varë, këtu mos i varë, të lagur, gjithë. Së detyrën këtu, as kush? Se di kush e ka. Së mora kush. Tire, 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 tire.